Parë në këndvështrimin funksional dhe atributet që merë kjo institucion i drejtësisë, mendoj që ka thyer një tabu të cilën nuk guxonte ndonjë institucion i mëparshëm i drejtësisë shqiptare ta realizonte. Dhe këtu e kam fjalën për logjikën e ndëshkueshmërisë dhe këmbgulljen, kokforcin për të vendosur në bankën e të akuzuarve politikan, njerëz që kanë administruar buxhetet publike, që kanë marrë vendime të rëndësishme në administrimin e ekonomisë, financave, investimeve, aseteve, pronësive publike e tjere tjere. Tashmë kjo gjë është thyer, kjo tabu është e kaluar. Sot ne shohim që autoritetet fuqishme të jetës publike, të kabineteve qeverisëse, të përfaqësimit politik dhe administrativ të vendit, lehtësisht shkojnë në këtë institucion të drejtësisë dhe po kaq me këmbgulje të tyre çojnë në dyert e gjykatave shqiptare. Ka aspekte të tjera, mendoj unë, që nuk janë të kaluar. Dhe këtu është ajo që me të drejt, një pjesë e mire opozitarizmit e gjykon si anshmëri, apo aspekte të tjera të pakurajos për të quar luftën kundër korupcionit dhe përvetësimit të aseteve të pamerituara deri në fund. Por unë mendoj që këj institucion, jo pa qëllim nga klasa jonë politike dhe partitokrasia jonë tradicionale, po mbahet në stigmë dhe në atakimin e përditshëm për të politizuar dhe për të përdoru kjo një shkolle vjetër e kësaj periude 34 vjeçare, por për të ulur perceptimin dhe besueshmërin apo mbështetjen publike ndaj SPAK-u. Do të duhej që SPAK-u, natyrisht dhe sistemi tjetër i drejtësisë në Shqipëri, të godisnin perceptimin që tashmë po rrënjoset. Dhe këtu e kam fjalën që është krijuar një perceptim sikur sistemi drejtësisë në Shqipëri është eklipsuar përveç autoritetit të SPAK-ut. Jo, sistemi i drejtësisë në Shqipëri duhet të funksionojë në të gjithë atë që quhet strukturën e vetë, që nga niveli bazik, që nga gjykatat dhe prokurorit e apelit, gjykatat e administrative e tjerë, në kuptimin e ambicjes për të ndëshkuar korupcionin në gjithë dimensionin antropologjik që është krijuar në Shqipëri, sepse duket sikur korupcioni ka vetëm nivellet e larta. Jo, korupcioni është endemik në shoqërinë shqiptare, kjo është e certifikuar si e tillë fatkeqësisht në gjitha raportimet dhe indekset vjetore që paraqiten jo vetëm nga aktorë të brendshëm shqiptar, por faktorë dhe institucione ndërkombëtare. Shkurtim, po. SPAK-u këtë betejë nuk e ka fituar plotësisht. Dhe kjo është një ndër arsyet pse pranë tij jetojnë edhe skeptikët edhe optimistët. Dhe diçka të fundit, zotit Çipa, a do duhet që duke qenë në vazhdimin e diskutimit tuaj, a do duhet që dhe politikanëve cilët jetohen, pasi gjendën cilët kanë bërë një vepër penale, a do duhet ju sekuestrohet pasuria, sepse në anën tjetër kushdo mund të thojë që për 50 milionë euro, 30-10, në diskutimet që bëhen kafenet, mund të gjithë kushdo të thotë edhe unë i bëj për aq, por në qoftë se më dënohen me burg dhe më pas nuk më konfiskohet asgjë nga pasuria, a do duhet ta shpërsohet dhe kjo masë? Unë mendoj që kjo është një pyetje retorike, se legjislacioni shqiptar dhe sidomos legjislacioni që ka rregulluar veprimtarinë e sistemit të ri të drejtësisë e parathot diçka të tillë. Jo vetëm që duhet sekuestrohen, duhet kalojnë në dispozicion si asete publike e tjerë e tjerë, por këtu ka devijime. Dhe në jo pak raste nuk është bërë mundur, sepse mendoj unë janë gjetur alibit juridike nga protagonistët e akuzuar. Por kjo është një çështje që nuk e takon vetëm SPAK-ut, janë edhe institucionet të tjera, kryesisht e hetimit, dhe këtu e kam fjalën për biron kombëtare të hetimit, apo institucionet të tjera që merren me këtë procedurë. Maligniteti në kuptimin e shmangjes prej protagonistëve të korrupsionit dhe abuzivizmit në Shqipëri është shumë inteligjent, që në jo pak raste sfidon procedurat ligjore apo parashikimet mbi bazën e amendimeve që u bën në vitin 2016 në Kushtetutën e Republikës Shqipërisë. Zotit Çipa, ju falenderoj shumë për kohën tuaj dhe që ishit pjesë e kësaj interviste. Kënaqësi. Kënaqësi.